Rritet çmimi i karburanteve në Vlorë në gjitha pikat e tregtimit me pakicë të karburanteve. Me njëherë pas vendimit të Bordit të Transparencës, i cili sot zyrtarisht e ka çuar në 218 lekë për litër çmimin e naftës, edhe pikat e tregtimit me pakicë në Vlorë kanë ndryshuar të çmim. Vetëm një ditë më parë, Bordi i Transparencës konfirmoi se çmimi nuk do të ishte më i lartë se 203 lekë për litër. E megjithatë, ky çmim ka ndryshuar vetëm 24 orë më vonë, duke rritur me rreth 15 lekë për litër çmimin e karburanteve. Pikat e tregtimit me pakicë të karburanteve në Vlorë kanë rritur çmimet me njëherë pas vendimit të Bordit të Transparencës, i cili këtë shtunë vendosi një rritje në rreth 15 lekë për litër për naftën dhe 6 lekë për benzinën. Edhe në pikat e shitjes me pakicë në qytetin e Vlorës ka nisur reflektimi i këtij ndryshimi. Sipas çmimeve të reja, 1 litër naftë do të tregtohet me rreth 218 lekë, ndërsa benzina ka pasur një rritje për rreth 6 lekësh, duke arritur në 181 lekë për litër. Kjo rritje ka sjellë reagimet e qytetarëve të shprehën të shqetësuar për ndikimin që do të ketë në koston e jetesës dhe në çmimet e produkteve të tjera. Ndërkohë, vetëm një ditë më parë, Bordi i Transparencës kishte vendosur që çmimi i karburanteve të mos kalonte nivelin prej 203 lekësh për litër, por situata ka ndryshuar këtë shtunë. Pasi me një vendim të ri, Bordi ka rritur sërish çmimet duke reflektuar luhatjet në tregjet ndërkombëtare. Kjo është rritje e radhës për karburantet, ndërsa qytetarët dhe bizneset kërkojnë më shumë stabilitet dhe transparencë në përcaktimin e çmimeve, pasi çdo ndryshim i tillë ndikon drejt për së drejti në ekonominë familjare dhe aktivitetin ekonomik në vend.